janë investuar një telenovel e cila është larg problemeve të përditshme të njerëzve. I kam braktisur njerëzit dhe hallet e tyre, kam braktisur përgjegjësinë e tyre para njerëzve për të bërë transparencë dhe janë fshehur pas telenovelës me një grusht aktorësh në një skenë të ngushtë politike, siç ka qenë pseudo-përplasjet në parlament. Kjo nuk i shërben njerëzve, nuk i shërben qytetarëve, nuk i shërben llogaridhënies politike, nuk i shërben opozitës, nuk i shërben Partisë Demokratike. Se pyetja themelore që shtrohet është kujt i shërben kjo? Kjo i shërben në fakt vetëm një njeriu. Se edhe atë tjetrin e degdisën katin e 8, të izoluar për vete, për familjen dhe për ndjekësit e tij. I vetmi njeri që ka përfituar nga kjo është Edi Rama dhe vazhdon të bëj gjithçka që ta vazhdoi këtë telenovel. Ka mbaruar telenovela. Edhe në Netflix telenovela pas 2 vitesh ndrohet. Kanë 2 vjet që shohin telenovel falas Edi Rama dhe shpura ti duke stimuluar dramën në gjirën e Partisë Demokratike. Kjo merr fund. Ne kemi refuzuar dhe do të refuzojmë të jemi pjesë e kësaj telenovele. Ne do të bëjmë thirrje jo vetëm djegësve tan, por gjithë shqiptarëve ta afikim këtë telenovel. 2 vjet janë boll. Tani e gjithë vëmendja jon do të jetë tek prioritetet e njerëzve, tek mbajtja e përgjegjësve për të gjendje të rënduar të vendit. Përgjegjës para opinionit publik dhe tek parashtrimi i propozimeve tona pse dhe si duhet ndryshoj Shqipëria. Kur thoni e degdisët, keni parasysh që aty është në mënyrë të pa drejt? Jo, nuk kam parasysh atë. Nuk hyri në gjukime të tile. Nuk janë gjukime që më takojnë mua. Po pa diskutim me që pyete, po. Po t'ishte paraqitur, në spak nuk do t'ishte në arrest shpije këte e din gjithë. Edhe një pyetje të radhës, lutem. Ju thatë që nuk keni dalë, keni pasur angazhime tuaja, ndërkohë që si prioritet shpallët këtu edhe faktin e reformës gjedhore, si që nisat dhe fjallën. Pse Luzim Basha nuk kemi parë që ju të bëni një loj presioni ndaj mažorancës që a i komision të mblidhet dhe të ketë një rezultat? Edhe këtë nuk e kemi parë, përveç disa daljeve që ju keni bërë dhe i keni prezentuar paketën tuaj. Spari dhe në nëntorë ne kemi paraqitur propozimet tona. Deri në nëntor, pra, kemi paraqitur produktin ton, paketën ton të propozimeve. Me njëherë, pas dorëzimit të saj pakete, pa diskutim që kemi bërë presion në gjitha format dhe mënyrat, duke u angazhuar atëherë dhe tani edhe më fort edhe me faktorin ndërkombëtar, sepse nuk është sekret në Shqipëri që Edi Rama nuk e do reformën zgjedhore, nuk i do listat e hapura. Ndaj këtë betejë, na duhet një kombinim i presionit politik me presionin e opinionit publik, presionin publik dhe pa diskutim edhe presionin dhe ndihma faktorit ndërkombëtar. Zoti Basha, Osman Stafa, News 24. Në fakt, 5 muaj pa komunikuar në një konferencë me media, të paktën mua më ka shkuar numri pyetjeve 21 telefon, por në mirë kuptimin Osman, pastaj do ta bëjmë dhe atë. Në mirë kuptimin e kolegëve kam vetëm 5 pyetje që mendoj se janë të rëndësishme. Zoti Basha, në datën 1 dhjetor, vetëm një sekond, do bësh 1 ose 2, do e kalojmë të tjerëve dhe do rikthehesh prapë. Që për ndyshe kthehet një intervistë Osman dhe unë edhe një herë po të them, nuk përjashtoj intervistën me asnjërin prej jush, por jo sot. Sot është konferencë për shtyp. Atëherë po i nis pra pyetjet. Në datën 1 dhjetor 2014 keni deklaruar se Partia Demokratike ka 105.000 antar aktiv. Ndërsa në 29 korrik kur ju votuat përsëri si kryetar i Partisë Demokratike zyrtare ka kishte 25.000. Zoti Basha, në këto gjatë këtyre viteve që keni drejtuar Partinë Demokratike, nga 105.000 antarë në 25.000, a ndjeni veten përgjegjës për shkatërimin e Partisë Demokratike? Nuk e pranoj premisën e pyetjes tuaj për një arsye thjesht. Në zgjedhjet e fundit në 2021 ka marrë pjesë, qoftë se zgabon, diku 40.000 antarë të Partisë Demokratike. Dhe në zgjedhjet e Korrikut kanë marrë pjesë diku tek 18.000 antarë të Partisë Demokratike. Ky është numri real i konfirmuar nga Komisionet Zgjedhore të Partisë Demokratike. Pra bëhet fjalë për pjesëmarrjen në votimin një antar një vot për kryetarin e Partisë Demokratike. Zoti Gjana ka deklaruar se janë 25.000 antarë me të drejtë vote. Po, nga cilët 18.000 kanë marrë pjesë. Ndërkohë që në zgjedhjet e 2021 votuan diku 40.000. 40.000 kanë marrë pjesë. Po, pyetja ime ishte 2014 105.000 antarë. Në 18.000 që kanë votuar ose 25.000 me drejtë vote, ku kanë shkuar këta antarë? Jo, edhe një herë, keni të gabuar premisën.
Zoti Gjana ka thënë që 25.000 veta kanë konfirmuar gatishmërinë për të ushtruar të drejtën e votës. Sa antar ka sot Partia Demokratike Zyrtare? Partia Demokratike Zyrtare me regjistrin e 2021-shit, pra me regjistrin e zgjedhjeve të 2021-shit, 25 prillit, arriti të konfirmojë me emër, mbiemër dhe numra telefoni afër 60.000 antar funksional. Kjo për një arsye të thjeshtë, një pjesë janë larguar, natyrisht nga 2014-a në 2021-shin i bie të jetë një numër i madh antarësh, ndoshta edhe ka ndruar jetë. Pra, numri total i antarëve që u konfirmuan nga grupet e punës para zgjedhjeve të 25 prillit, antar funksional të Partisë Demokratike, siç është procesi, ishte afro 60.000. Logaritë nuk ndali në okej se 60.000 thoni ju, 80, 70, shikon, nga mos u fut pjesa tjetër. Mos u fut në kontestimin e kësaj që po të them, sepse kjo është një fakt që dihet nga gjithë, edhe nga ata që sot nuk e shohin veten brenda Partisë Demokratike Zyrtare, kështu që ta lëmë me kaq. Zoti Basha, në fakt në zgjedhjet, të paktën duke referuar gjithmonë dhe deklarateve zgjedhjet partiake që janë bërë, janë minus 50.000 antarë që kanë të paktën i kanë ikur Partisë Demokratike Zyrtare dhe 12 deputet. Kur keni ardhur së fundmi në krye të Partisë Demokratike Zyrtare, keni deklaruar se do bëni një tjetër drejtim të Partisë Demokratike demokratik dhe me vlera europiane dhe jo siç ka bërë Zoti Berisha për gjatë gjithë historisë tine në Partinë Demokratike. A është demokratike, Zoti Basha, për jashtimi 12 deputetve nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, sa ata mendojnë ndryshe nga kryetari? Askush në Partinë Demokratike nuk përjashtohet se mendon ndryshe nga kryetari. Në fakt, një nga kritikat kryesore të institucioneve të Partisë Demokratike drejtuar me edhe në të kaluarën, por dhe tani, është ashtu quhetur butësi. Keni dëgjuar dhe ju, është shumë i butë, është shumë i butë. Unë se konsideroj butësi, as dopsi, e konsideroj një kulturë politike ku pikrisht mendimi çdo kujt nderohet, respektohet dhe dëgjohet. Problemi nuk qëndron këtu. Problemi qëndron tek agjenda politike e Partisë Demokratike, e cila pasi formsohet përmes vendimeve të institucioneve të Partisë Demokratike, është e detyrueshme për gjithë. Dhe nuk bëhet fjalë për një agjendë ose do, bëhet fjalë për qëndrime identitare Partisë Demokratike. Qëndrime që në fakt sot duhet të jenë identitare për gjithë formacionet politike shqiptare. Spari, alianca e Partisë Demokratike me Perëndimin, që do të thotë alianca me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe Britaninë e Madhe, dhe së dyti, qëndrimi ndaj parimeve kryesore të demokracisë dhe Shtetit të Drejtës, ku hyn pa diskutim edhe mbështetja pa kushte për fundin e pandëshkushmërisë dhe barazin para ligjit të gjithëve. Në këtë funksion, kemi hedhur hapat tonë, kemi marrë vendimet tona, shpeshherë me kostot lartë, por përqendruar koherent në një rrugë e cila sot është më rëndësishme se kurrë dhe më lejoni t'ju a them se pse. Shumica prej jush nuk e ka përjetuar luftën e ftohtë. E ky është lajmi i mirë që korpusi i gazetarëve të terrenit, gazetarëve politik të terrenit, i përket pothuajse tërësisht një brezi të ri që nuk e ka përjetuar luftën e ftohtë. Por pas luftës ftohtë, kanë bizotruar deri para një viti, deri para agresionit rus ndaj Ukrainës, një klim e relaksuar pavarësisht për krizave të ndryshme. Dhe njerëzit u mësuan pak a shumë me këta, në Perëndim, po dhe këtu pikoj pak, kultura ha mucho, pi mucho. Tani në ndodhemi para një lufte të rejtë ftohtë. Lufta e rejtë ftohtë ka filluar dhe rrezikon në pjesë të caktuar të frontit të kthehet një luftë nxehtë. Është një luftë midis Perëndimit dhe lindjes. Është një luftë midis vlerave demokratike dhe kërcënimit autoritarist që vjen nga lindja. Kur nuk ka qenë më imperative që Shqipëria, kombi shqiptar, të ankorohet fuqishëm në kampin perëndimor. Dhe kjo jo vetëm për vlerat që shpallim se ju takojmë dhe për cilat shumë për shqiptarve lën vendin e tyre për të shkuar në Perëndim, por edhe për vlera esenciale të ekzistencës tonë si siguria kombëtare, sepse ky kufi midis lindjes dhe Perëndimit për shqiptarët nuk është larg. Është në Merdare. Dhe para 3 muajsh donin ta sillin në Banjsk. Pra, është imperative që kultura ha mucho, pi mucho e klasës politike shqiptare në Shqipëri dhe kudo tjetër të marrë fund. Shqipëria
do të ankorohet përfundimisht në aliancën perëndimore. Shqipëria do të ankorohet me vepra dhe jo me fjalë. Duke për pjesën e vetë sa i takon buxhetit mbrojtjes kombëtare, duke për pjesën e vetë sa i takon buxhetit shqiptar në funksion edhe të mbrojtjes së Republikës së Kosovës, dhe duke shuar çdo dyshim se flasim si perëndimor, por sillemi si lindor. Dhe me këtë kam parasysh element thelbësor të identitetit të lindjes dhe të perëndimit. Në lindje ka të paprekshëm, ka pandëshkueshmëri, në perëndim nuk ka. Edhe president dhe kryeministra, edhe mbretër ballafaqohen me drejtësinë, njësoj si qytetarët e vendeve të tyre. Ndaj këto janë pikat identitare, mbi këto piketa identitare Partia Demokratike ka ndërtuar filozofinë e saj, aksionin e saj politik. Kemi paguar një çmim si askush tjetër për këto piketa identitare, por shumë shpejt, siç koha po e provon, kjo është e vetmja rrugë për të shërbyer shqiptarëve, për të shërbyer interesit kombëtar dhe interesit publik të shqiptarëve. Dy pyetjet e fundit. Në fakt, zoti Pasha, kur keni qenë në kryet PD-së bashkuar, ndërkombëtarët, ambasadorët e vendeve tuaja vini shumë shpesh në zyrën tuaj. Në fakt, herën e fundit që ata kanë reaguar për ju, kanë qenë momenti kur ju dhatë dorëheqjen, duke e përshëndetur aktin tuaj të dorëheqjes. Në momentin që u rikthyet, nuk e patëm atë reagim nga ndërkombëtarët, ambasadorët apo takimet të tjera që mund të kishin ambasadorët me Partinë Demokratike Zyrtare. A mos sikundër edhe rithemelimin edhe Partinë Demokratike Zyrtare kanë izoluar ndërkombëtarët me mos takimet e tyre? Absolutisht e pavërtet. Rithemelimi dihet që është i izoluar dhe dihet arsyeja e izolimit. Është paralajmëruar kjo arsye, por nuk na e vënë veshin kur e paralajmëruan. Partia Demokratike nga ana tjetër ka një gamë të plot kontaktesh me gjithë aleatët tanë, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian, me Britaninë e Madhe, në nivelet më të larta politike. Sigurisht janë ata që i shfrytëzojnë kontaktet e tyre për të bërë reklam personale, unë nuk i përkas kësaj shkolle mendimi, por kontaktet e mia si kryetari i Partisë Demokratike janë nivelet më të larta të administratës presidentit Biden, që nga Shtëpia e Bardhë dhe Departamenti i Shtetit, që nga Këshilli i Sigurisë Kombëtare në Shtëpinë e Bardhë, tek zyrtarët më të lartë të Sigurisë Kombëtare të Kongresit Amerikan, si dhe nivelet më të larta të Bashkimit Evropian. Pyetja fundit. Ndjesë, Osman, që të jemi rigoroz në atë dhe të mbajmë atë fjalën që thamë. U kam pritur 5 muaj për bërë pyetjen e fundit. Edhe kolegët tuaj bën dy pyetje, kështu që a mund të presësh pas radhës? Pyetjen e fundit e nuk e marrë më mikrofon. Po janë shumë pyetje. Atëherë, zoti Basha, në fakt njëra anë e Partisë Demokratike drejtohet nga Sali Berisha, ndërkohë pjesa tjetër drejtohet nga Lulzim Basha. Nga njëra anë, Sali Berisha në 33 vite pjesë politike, si kryeministër, në zgjedhjet cilat janë zhvilluar, ka marrë rezultatet e ti edhe pse cilëson si vjedhje të zgjedhjeve. Nga anë tjetër, Lulzim Basha, që nga 2013 kryetari i PD-së, duke humbur disa palë zgjedhje. Zoti Basha, a jeni konshient ose ndjeni një lloj përgjegjësi si ju dhe zoti Berisha e kanë bërë këtë pyetje, se dy persona të cilët po e dëmtoni fort Partinë Demokratike, jeni ju dhe ish kryeministri, duke lënë mundësi kryeministrit Rama që në 2025-ën të qeverisë për 4 mandat radhazi? Osman, e kam dëgjuar këtë tezë. Është një tezë që qarkullon, pra nga një i tretë që thotë pasi nuk njeh Partinë Demokratike Zyrtare, pasi nuk njeh kryetarin e Partisë Demokratike Zyrtare, heq shenjën e barazimit. Jo, nuk ka barazim. Zoti Berisha ka zgjedhur rrugën e tij. Dhe ka patur arsyet e tij të bëjë këtë zgjedhje. Për mua zgjedhja ka qenë e gabuar. Unë këtë ja kam thënë. Çfarë kam pas për t'ia thënë, ja kam thënë. Zgjedhja ka qenë e gabuar për të, për familjen e tij dhe për demokratët. Por me thënë të drejtën, me që e hapëm këtë, fajin më të madh nuk ja vë aty, se unë kuptoj që gjykimi i tij është errësuar në momentet që u morën vendimet ndaj tij. Natyrisht ka përgjegjësi, se një burr shteti që ka qenë president, ka qenë kryeminist, nuk mund të bie në prerjen e emocioneve dhe të marr vendime të tilla dhe pastaj të shkaktoj dëmin që shkaktoi 2 vite më radhë me gjuhën e urrëties, linçimit, përçarjes etj etj. Por fajin më të madh kanë ata, të cilët bën sikur shkuan tek Sali Berisha sepse u dishte barku për të. Në fakt janë njerëzit që kanë anatemuar pas krave për vite me radhë. Në s'ka nën gjë pa i thënë. Edhe kur ishte kryeministër.
Dhe ne e dim që s'kan shkuar atje për Sali Berishën, as për demokratët. Kan shkuar atje për veten e tyre. Kan shkuar atje për veten e tyre sepse në disa raste ishte kujti un, ishin të tetët e donin të ishin të tretët. Kan shkuar sepse besonin që ai stan kishte bulmet më të mirë. Kan shkuar për veten e tyre, kan shkuar për egoizëm. Dhe këta janë vendimet pafashme të cilat i paguajnë dhe sot e kësaj ditë demokratët. Vendimet me kosto që ka marrë personalisht dhe ka marrë kosto personale. Sa kam punuar me Sali Berishën, unë s'kam punuar këta. Sa jam kujdesur 10 vite, nga viti 2013, për të ruajtur, apo 8 vite, për të ruajtur imazhin e ti, trashëgimin e ti politike, kur ta e përqeshtin, por ishte një moment që duhet zgjidhja. Midis mirënjohjes, ndaj cilës është vetmja që kam qenë peng, ka qenë mirënjohja ndaj ti, dhe nevojës për të lëvizur për para. Nevojës për të shpëtuar gjithë shpinë e demokratëve, dhe kemi paguar një çmim të jashtëzakonshëm, Unë i Pari dhe Partia Demokratike. Po të mendoja për veten time, siç menduan këta, sot nuk do të kishte Parti Demokratike, zyrtare, euroatlantike, properendimore. Do të ishte e gjitha, e pashpresë dhe e tretur, siç është i tretur, rithemelimi pas vendimeve të gabuara, të tmerrshme do të thoja, që ndërmori i pari i tij. Kështu që kujdo që bën llogari personale, i kujtoj fatin e këtyre që bën llogari personale dhe sot janë zhytur në sindromin e Bixhosqiut. Hidh, humb, hajtë ta hedhim dhe njëherë, ta hedhim dhe njëherë. Është një hing e cila nuk ka, në fund fare, nuk ju ofron asnjë zgjidhje. Kjo është dhe arsyeja pse shumë demokratë, nga ata që s'kan parë interesin e tyre të ngushtë, po kanë besuar ndoshta me drejt për një moment narrativën që për 6 muaj revolucioni do ta shporte, do ta kërrente Edi Ramën, tani kanë kthyer syt nga Partia Demokratike, janë angazhuar me strukturat e Partisë Demokratike për të përmundur që dalim nga ky rreth vicios dhe të japim fund alibis me cilën Edi Rama vazhdon të mbaj opinionin publik në retorikën e papranueshme, të mos dhënë llogari për zullumet e pafunde ndaj njerëzve dhe të sabotimit të aspiratave kombëtare, siç është ajo e një sistemi zgjedhor të drejtë dhe të pranueshëm për gjithë shqiptarët. Anisa. Zoti Basha, keni një koment në lidhje me vendimin e gjykatës së lartë për çështjen e përkatësisë së vulës Partisë Demokratike, e cila e ka rikthyer edhe një herë në gjykatën e apelit, por për sa kohë të shpreh gjykata e apelit, mbetet në fuqi vendimi shkallës parë që përkatësia e vulës i përket Sali Berishës si kryetari i Partisë Demokratike dhe natyrisht ju jeni shkarkuar sipas vendimit të gjykatës së shkallës së parë, jeni shkarkuar nga antarësia e Partisë Demokratike. Pra sa legjitim ndjeheni ju në pozicionin e kryetarit të Partisë Demokratike, bazuar gjithmonë në vendimin e gjykatës së lartë dhe ka dhe një depozitim në gjykatë nga ana e Gazmend Bardhit, ai së bashku me antar të Këshillit Kombëtar, ka shpallur nul zgjedhjet e 29 korrikut ku ju u rikonfirmuat kryetari i Partisë Demokratike, sikundër ka depozituar kërkesën e dorëheqjes suaj pas zgjedhjeve të 6 marsit. E para, vendimi i gjykatës lartë është në përputhje me kërkesën tonë ndaj gjykatës apelit, që ta gjykonte çështjen themel dhe jo ta kthente në shkallën e parë. Pra, nuk mund të shpreh përveç se kënaqësi që gjykata e lartë i dha fund një pjesë të vërdallosjes në përgjykata, ti bëj thirrje të zbardhët sa më shpejt vendimi dhe ti bëj thirrje gjykatës apelit, përfundoj gjykimin siç e kemi kërkuar, të plot dhe jo të pjesëshëm, edhe mbi thelbin e çështjes. E dyta, ajo që thoni nuk është e saktë, vetë gjykata e Tiranës në çdo moment dhe tani po ti kërkoni, do t'ju vërtetoj që kryetari i Partisë Demokratike është Lulzim Basha. Pra nëse e çoni një kërkesë sot apo nesër, se sot është mbyllur, ta pyesni kush është kryetari i Partisë Demokratike, do t'ju thotë që kryetari i Partisë Demokratike është Lulzim Basha. I kanë bërë komentet sekretari ligjor për këtë çështje, s'kam çfarë të shtoj aty. Zoti Basha, më lejoni nga Syri Televizion. Kam një pyetje sa i takon asaj se ju çfarë keni thënë deri më tani se ju deklaroni se jeni kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Si jeni ju kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë ku më datë 21 mars të vitit 2022 ju keni dhënë dorëheqje? Dhe kur shohni që jeni kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, i referoheni
zgjedhjeve të datës së 12 qershor 2021 dhe ajo dorëheqje është një dorëheqje fake, apo ju mendoni se jeni kryetar i partisë dhe keni gënjur gjithë opinionin publik referuar deklaratës së bërë pas ditën e datës 21 mars 2022? Dua që këtë hapësirë ta përdorim sa më shumë për aktualitetin, megjithatë me që shtrove pyetjen po ja përgjigje fare shkurt. Nuk e kam thënë unë që jam kryetari i Partisë Demokratike. E thot gjykata, e thot KQZ-ja, e thon institucionet e shtetit shqiptar dhe institucionet ndërkombëtare ku Partia Demokratike bën pjesë. Dhe pa diskutim, jam kryetar i zgjedhur një antar një vot me 29 korrik. Sa i takon procesi datës 29 korrik? Ju lutem pyetje të tjera se ato janë çështje që kanë kaluar, nuk. Po ka një. Kur të bëjmë intervistë, nëse bëjmë intervistë, në momentin që dhe ju njihni realitetin ligjor si televizion, s'po them për ty personalisht, pastaj je lirë të futesh në të kaluarën, por unë sot mendoj që shqiptarëve ju vlen sot e tutje. Jeni kryetar partisë në bazë të zgjedhjeve 12 qershorit, nuk e keni vënë dorëheqjen? Se nuk besoj se sqarova. Mos ta bëjmë të kusur. Pra nuk e keni vënë dorëheqjen. Po pse keni kaq përshtyrë ta thoni? Sigurisht që e sqarova në çdo moment. Thash, zgjedhjet e 29 korrikut, korriku është pas qershorit, herën e fundit që pam kalendarin të dy apo jo. Pra është mbyllur si çështje. Po, gjykata ka mbyllur si çështje. Gjykata është e qartë, KQZ-ja është e qartë. Edhe për zgjedhjet e kësaj. KQZ-ja ju detyroi të autorizonit zotin Ali Bej, por gjithsesi meqense zoni përgjigje, por janë çështje që interesojnë shumë pak njerëzve. E keni të interesojnë të tjera gjëra. E keni të vështirë të thoni që s'keni vënë dorëheqjen gjithsesi ju takon juve. Kur thoni, tash mos insistoni në gjëra kot. E morët përgjigjen e plot. Zgjedhjet e 29 korrikut janë të qarta. Statusi ligjor i kryetarit të partisë është i qartë. Dëshirat e tjera janë dëshirat e tjera. Unë s'ndaloj askënd këto dëshira dhe ëndra. Këto janë faktet. Asun. Këto janë faktet. Asun nuk ndaloj asnjë zoti Bashak, edhe një pyetje tjetër ju lutem. Si do ta mposhni ju Edi Ramën? Kur ju ndjekin më pak se 10 deputet në parlament. Dhe kur kolegët tuaj protestojnë në parlamentin e Shqipërisë, në fjalën tuaj ju thuat një grup njerëzish nga ana tjetër. Pra, ata nuk janë kolegët tuaj, nuk janë deputet që bëjnë opozitë në parlament? Shiko, që mos bijem në lojën që bëjnë dhe ata, kush bën opozitë dhe kush nuk bën opozitë, le të definojmë njëherë çfarë do të thotë bësh opozitë. Bësh opozitë do të thotë bësh maksimumin, kushte normale për transparencë të akteve të qeverisë, të mbash përgjegjës ata që kanë shkelur ligjin apo kanë dëmtuar interesin publik dhe të paraqesësh alternativ. Kjo është e bërit opozit. Mendoj që shqiptarët, shumica shqiptarëve prej kohësh e kanë praktikuar konceptin që opozit bën ai që bërtet më lart, më fort. Opozit nuk është ai që bërtet më fort. Opozit është ai që 1 bën transparencën, 2 tregon përgjegjësitë, përgjegjësit dhe përgjegjësitë për ata që kanë shkelur ligjin apo kanë dëmtuar interesin publik nga qeveria, dhe 3 paraqet alternativën. A ka njëri që nuk e kupton? Se të pengosh me ty muse punimet e parlamentit i Shërben Edi Ramës? Qa arrijet? U pengua buxheti? Jo. U penguan ligjet e tjera? Jo. Qfar ndodhi? Buxheti më i madhë Shqipëri, 7 miliard euro, kaloj për 4 minuta. Pra jo vetëm që nuk i shërbehet, por dëmtohet interesi publik, dëmtohet opozita. Prandaj dhe thirrja ime ndaj çdo kujt që ndjen veten opozitar, është veproj jo përputhje me atë që them unë, por përputhje me këto 3 deviza të patjetërsueshme të konceptimit të opozitës. Transparencë, përgjegjësit, alternativën. Dhe pa diskutim, përballë nuk kemi një qeverisje normale. Unë e kuptoj këtë shumë mirë, nuk është se kuptoj. Frustrimin me taktikat për të shmangur përgjegjësinë, për të mbytur transparencën dhe për të devijuar debatin publik. Por e para, ne nuk duhet me duart tona të ushqejmë këto alibi. Dhe e dyta, duhet angazhohemi edhe më fort në një situatë tillë për të qëndruar këtyre 3 kolonave: transparencë, përgjegjësit dhe alternativën. Nuk ka kohë më. Është 2024. Si pas kodit zgjedhor, zgjedhjet e arshme mbahen midis 15 marsit dhe 15 majit të 2025-ës. Shqiptarët nuk kanë kohë të shohin në shfaqje. Nga e cila dhe njëherë po them, i vetmi që ka përfituar është Edi Rama. Ndaj, Partia Demokratike me peshën që ka për të udhëhequr opozitën,
ka vendosur këtë agjendë politike e hapur për çdo që e sheh veten në detyrën dhe përgjegjësinë e opozitarit të kontribuojë reformën zgjedhore, për listat e hapura, vetingun politik, votën elektronike dhe numrimin elektronik, Shqipëria një zonë elektorale, barazinë e votës dhe votën e diasporës. Prioriteti numër 1. Dhe pa diskutim, do të vazhdojmë bëjmë gjithçka që Edi Rama në vend që të fshihet pas alibive që janë dhënë deri tani, të paguaj faturën e plot të zullumeve që ai dhe qeveria e tij kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë çdo ditë ndaj njerëzve. Firela Bileshja 2CNN. Zoti Basha fillimisht do të bëjë një saksim. Thot pak më herë që është një person i tretë që përhap tezën që Basha dëmton Partinë Demokratike. Për kë kishit fjalën? Dhe nuk thash një person, thash ka të tretë. Domethënë kjo është një tezë që zakonisht lançohet nga të tretë, domethënë. Për kë e keni fjalën? S'ka rëndësi kujt djegla ta mbaj. Okej. Pyetja që ka të bëjë me ju kur ju dëgjojmë sot që mbani këto qendrime janë në rregull si mund të mbajë një kryetar i opozitës, por ju thatë në fillim që kjo telenovel që shqiptarët e kanë parë prej 2 vitesh tani do të marr fund. Po ku ka qenë? Sa na takon ne ka marr fund. Po. Po ku ka qenë? Pyetja që i dhash, përgjigje që i dhash pyetjes kolegës tuaj kur pyeti cila ka qenë ideja pas kësaj. Ideja ka qenë ta shkëpusnin Partinë Demokratike nga të qenit pjesë e kësaj telenovele dhe kjo s'bëhet thjesht me fjalë. Kërkon që ne të prezantojmë para publikut produktin ton politik, dhe produkti ynë politik janë iniciativat, duke filluar me reformën zgjedhore dhe vettingun e politikanëve, por dhe tjera iniciativat që kanë bënë me barazin para ligjit, si heqja e imunitetit, dhe që është më rëndësishme për të nesërmen, për alternativën, të prezentojmë nga një ranë programin dhe së shpejti ekipin me cilin do të dalim para shqiptarëve. Zoti Basha, prej shumë kohësh nuk e kemi parë në parlament, shfaqjet tuaja në parlament ka qenë shumë të ralla, mungesa e qëndrimeve atyre kur vendime të rëndësishme ndodhin nuk e keni mbajtur siç është në rastin e zotit Berisha. Nga ana tjetër kemi të paktën deklarata nga opozitës që ju deklarojnë që ju punoni për mazhërancën e Edi Ramës, kur vetë kryeministri Rama ju cilëson si një politikan që flini gjumë. Si ku është Lulzim Basha sot? Prapa, mund të themi me gojën plot që ka shumë të shqetësuar, duke filluar nga Edi Rama, për shkak të Partisë Demokratike dhe kryetarit të Partisë Demokratike, ky nuk është lajm i keq. Megjithatë, në vim të asaj që ju thash, dhe që ta bëjmë fjalën vepër, nuk do t'i rrim kësaj telenovele. Sigurisht që këtë duan ata, duan një debat me cicmice. Mustaqet e Çelës, nuk është thënia popullore. S'ka pse. 2 vjet për mustaqet e Çelës, ndërkohë që njerëzit varfrohen, ekonomia rënohet, emigracioni shtohet, padrejtësia e kësaj qeverie ndaj çdo shtresë, ndaj çdo grupi interesi vetëm sa rritet, arroganca ka arritur kulmin, ka arritur kulmin arroganca. Ka mbetur vetëm të marrë gomaret e surrelit dhe të bëjë antat kabinetit, pa pyetur askënd. Siç bëri Kaligula Kalin e vet. Pse? Sepse opozita s'është në detyrën e saj. Kjo merr fund. Opozita do të jetë në detyrën e saj. Partia Demokratike si forcë udhëheqëse e opozitës do të jetë në detyrën e saj. Nuk do të jetë pjesë e telenovelës që kanë diktuar për 2 vite me radhë. Telenovela ka marrë fund, ne do të jemi detyrën tonë dhe detyrën tonë nuk do të thotë merremi me cicmice, nuk do të thotë merremi me mustaqet e Çelës, do të thotë të bëjmë detyrën tonë kash i zgjedhësve, kash i qytetarëve shqiptar, kash i interesit kombëtar. Ju jeni shprehur publikisht që do votoni pro të bashkonit votën e Partisë Socialiste për votën e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, gjë që nuk ka ndodhur për shkak se shtyrë, për shkak se mungonin votat, nuk u arritën të bëjnë. Pak 2 ditë më parë edhe dje kryeministri Rama ka deklaruar që ne do ta votojmë edhe amnistinë penale, por edhe reformën zgjedhore nëse nuk do të kemi një rezultat për sa i përket komisionit bipartizan me një konsensus aritmetik. Kur ju ishte të gatshëm për të votuar projektin për sa i përket anëtarëve të gjykatës kushtetuese për pagat e tyre. Ai nit gashëm që këtë konsensus aritmetik ju ta bashkoni me zotin Rama edhe për amnistinë penale, ndoshta edhe për reformën zgjedhore? E para, ne kemi deklaruar që duam një gjyqësor të pavarur dhe pavarësia financiare pa diskutim është pjesë e pavarësisë në tërësi. Në këtë deklarim i qëndroi 100%. Prioriteti i vendit është reforma zgjedhore. Asnjë problem tjetër nuk mund të jetë mbi mundësinë për të dhënë shqiptarëve një politikë me fytyrë njerëzore, për të kthyer shtetin në shërbimin e tyre dhe vegla e vetme për ta bërë këtë është reforma zgjedhore.
Prandaj për reformën zgjedhore, absolutisht. Me këtë e nisa konferencën për shtyp. Jo jemi të gatshëm, po kërkojmë një orë më parë të mblidhet komisioni bipartizan i reformës zgjedhore, në transparencë plot ndaj publikut, të marrë në shqyrtim propozimet që janë aty të Partisë Demokratike dhe të ecim përpara me çështje që në fund fundit nuk janë interesi im. Janë interesi im, pa diskutim, por nuk janë interesi ngushtë as i imi, as i Partisë Demokratike. Janë interesat e qytetarëve shqiptar. Listat e hapura do të thotë që në parlament shkojnë ata që marrin më shumë vota, që janë më përfaqësues. Votimi elektronik dhe numrimi elektronik do të thotë të eliminosh të paktën 50% problemeve të proceseve zgjedhore. Vota diasporës është një detyrim tashmë dyfish kushtetues, edhe nga kushtetuta, edhe nga vendimi i gjykatës kushtetuese. Dhe vetingu politikanëve është pa diskutim një detyrim që kemi ndaj shqiptarëve, që ta pastrojmë klasën politike nga njerëz të cilët jo vetëm nuk përfaqësojnë qytetarët shqiptar, po përfaqësojnë më të keqen e shoqërisë shqiptare. Kjo është arsyeja pse ne kërkojmë një orë më parë të nisë procesi. Për këtë proces, gjithë e dim që asnjë parti politike në historinë e parlamentit shqiptar nuk i ka patur votët. Pa diskutim që këtu duhet edhe vota kundërshtarit politik. Jo sot që jemi në opozit, po dhe në qeveri po tishim, kërkon 84 vota për të ndryshuar për të ndryshime të kodit zgjedhor. Dhe në rast se ecet me ndryshime kushtetuese, duhen edhe më shumë vota. Që këtu nuk ka asnjë çudi dhe askush nuk mund të pretendojë se mund të ndryshojë kodin zgjedhor pa votat e Partisë Socialiste. Nga ana tjetër është e qartë që Edi Rama është rehat me këtë kod. Por populli nuk është rehat me këtë kod. Shqiptarët nuk janë rehat me këtë gjendje. Përgjegjësia jonë, si Parti Demokratike, si forca udhëheqëse e opozitës, është të tregojmë mundësitë, rrugën në cilën ecet për të akomoduar interesin publik, gjendjen popullore, dhe jo për të akomoduar gjendjen e Edi Ramës apo kabinetit të tij. Dhe për këtë, rruga që ne propozojmë, prioriteti prioriteteve është reforma zgjedhore. Tani, ai është mësuar me një ngjarje të shëmtuar 2020-s, por nuk më ha mendja se do të arrit të gjej, shpresoj të paktën, nuk do të arrit të gjej lakej në parlamentin shqiptar për të bërë ndryshime të kodit zgjedhor si që donë ai. Kodit zgjedhor do të kaloj për mes një diskutimi konsensual të prioriteteve kombëtare. Dhe ne i kemi bërë të qarta, i kemi bërë transparente, do t'i qëndrojmë atyre. Pa diskutim, në fund fare aritmetik do t'jetë, duan 84 vota. Por, procesi nuk do t'jetë aritmetik. Procesi do t'jetë një proces thellësisht politik, transparent, para publikut shqiptar. Iksela Sheu nga Euronews, zoti Basha, në vim të pyetjes së kolegës, veç reformës zgjedhore që Partia Demokratike dhe ju e keni prioritet, pasi shpalosët në fjalën tuaj, janë një sër çështjesh të tjera, të cilat gjatë sesioneve të kaluara kanë mbetur pezull, zgjedhja e avokatit të popullit, është një ndërto, pagat e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese apo edhe amnistia penale. Për të qenë edhe më të qartë për opinionin publik, ju dhe deputetët që jeni në parlament, që ju mbështesin ju, do i bashkoni votat me socialistët për të miratuar të gjitha këto çështje që un përmenda më sipër? Faleminderit. Pa diskutim që çdo ligj që kërkon 84 vota do të shqyrtohet nga Partia Demokratike. Por asgjë nuk zon prioritet para Komisionit të Reformës Zgjedhore. Komisioni i Reformës Zgjedhore është testi i opinionit publik, sa i takon interesit publik. Të tjerat, pastaj, llogaritë që kemi dëgjuar poshtë e lartë, janë llogari personale. Partia Demokratike nuk angazhohet procese llogarish personale, ja refuzon proceset tila, ndaj, i qëndroj kësaj që ju them, reforma zgjedhore është prioritet absolut. Dhe hapi parë, për të shkuar drejt votës konsensuale, sepse til duhet që të arrijë 84 në çdo rast, është angazhimi në Komisionin e Reformës Zgjedhore për diskutuar propozimet që ndodhen aty tashmë prej 15 nëntorit. Jam i qartë besoj? Zoti Basha, përshëndetje, Sami Zyraj nga Ora News. Zoti Basha, cili është qëndrimi i Luzim Bashës dhe Partisë Demokratike për sa i përket bllokimit në vazhdimësi të komisioneve hetimore të propozuara nga opozita dhe qëndrimi juaj
në lidhje me miratimin e një rregullori e cila dënon deputetët të opozitës deri në 2 muaj pezullim, edhe cili është qëndrimi juaj për ndërhyrjet në punë të brendshme të Partisë Demokratike nga ana e Partisë Socialiste, dhe të gjitha këto kanë quar në këmbë opozitën, pjesën tjetër të opozitës. Pra, ju jeni pro këtyre, meqense nuk keni reaguar, dhe cila është rruga e duhur sipas jush për të kundërshtuar gjithë këto veprime që janë marrë qartazi në kundërshtim ndoshta dhe të gjitha kërkesave të opozitës? E para punës nuk është e vërtetë që nuk kemi reaguar nga kjo sallë. Disa javë më parë, Partia Demokratike ka bërë qartë qëndrimin e saj kundër ndryshimit të ligjit për komisionet hetimore. Ne jemi kundër këtij ndryshimi për arsye të thjeshtë, sepse rënon, dëmton një nga aspektet kryesore të parlamentarizmit në tërsi dhe të opozitës në veçanti, që është transparenca, që është evidentimi i përgjegjësve, qeveritarëve përgjegjës për shkeljen e ligjit apo për dëmtimin e interesit publik, qoftë kjo pasuri publike apo të tjera format interesit publik. Pra jemi kategorikisht kundër ndryshimit të ligjit. Mos harroni se Partia Demokratike ka propozuar prej fillimit komisionet hetimore për IPARD-in dhe për edhe rikthimin e propozimit për investimet strategjike. Pra ne konsiderojmë komisionin hetimor një vegël të fuqishme. Unë u investova personalisht për të mbështetur përpjekjen tonë për komisionin për inceneratorët, kur ata që hedhin akuzat tilla të pabaza nuk votuan raportin përfundimtar. Dhe dihet fare mirë që falë Partisë Demokratike, ky komision prodhoi mjaftueshëm indicje dhe dokumentacion për spakun për të hapur hetimet në atë që e kam quajtur prej vitit 2017 në vijim si aferën e shekullit. Pra, nuk do mend që ne jemi për komisionet hetimore dhe kundër ligjit për kufizimin e drejtës së opozitës dhe drejtave të opozitës në lidhje me komisionet hetimore. Por, opozita ka detyrë jo vetëm të kërkojt bëjt transparencen, por edhe gjej mundësit, të shfrytëzoj mundësit maksimale që kjo transparencë të bëhet. Kujtoni ju se e donin në komisionin për inceneratorët socialistët? Sigurisht që nuk e donin. Bën gjithçka për ta penguar. Dhe kishin votat për ta penguar. Komisioni për inceneratorët erdhi si rezultati këmbgulljes tonë dhe bashkëpunimit tonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe Bashkimin Evropian, po Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin në drejtim të procesit. Ta themi pra se mos t'i fusim në rrokoz ato që s'na leverdisin. Komisioni për inceneratorët erdhi si rezultat i presionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj qeverisë së Tiranës. Ndaj është koha që gjithkush që ka motivin e duhur, se ka dhe njerëz me motive të ngatruara këtu, që do të arrijë një objektiv politik të opozitës në funksion të interesit publik, të interesave të shqiptarëve, të shoh se si është më mirë për të shkuar aty. Në veçanti kur e shikon që rruga që ke ndjekur nuk jep rezultat. Ty muset nuk jep rezultat e dëmtojnë opozitën. I vetmi që përfiton është Edi Rama. Partia Demokratike do të angazhohet për gjitha çështjet përfshirë komisionet hetimore në një kombinim, në një harmonizim bashkëpunimit me opinionin publik dhe me faktorin ndërkombëtar, natyrisht duke shfrytzuar gjithë hapësirën që ekziston brenda kuadrit ligjor institucional, duke përfshirë edhe gjykatat. Zotë Basha, kur ju e paragjykoni qartas i aksionin opozitës me tymuse në parlament, a është pak e pasinqert nga ana juaj, pasi Lulzim Basha, si kryetari i Partisë Demokratike, ka provuar çdo mënyrë për të bërë opozitë në këtë vend, që tek denoncimet deri tek protestat e dhunshme kur ndërkombëtarët dilin njëri pas tjetrit duke ju tërhequr veshin, nëse mund ta quajmë kështu, për protestat të dhunshme. Pra, çfarë duhet të bëjë një opozitë tjetër, vetë se ti vendos deputetët në ballë të protestës? Pra, se flasim për deputet të cilët kanë qenë të përjashtuar dhe 2 muaj rresht, zoti Basha, dhe kanë thënë që ne do të sakrifikojmë gjithçka, pra për të mos ftuar qytetarët, dhe nëse ne nuk e arrim, pastaj ne do të ftojmë qytetarët. Nga ana tjetër, në kohën kur ju keni bërë opozitë, ju keni ftuar qytetarët dhe shumë thonë sot që Lulzim Basha na ka prerë në besë sepse na ka lënë në rrugë. Tani këto retorikat e reinterpretimit të historisë sipas qefet njërit apo tjetrit nuk mendoj se ja vlejnë
të bëm pjesë e konferencës për shtypin në 2023-shin. Është e qartë që të gjitha lëvizjet që Partia Demokratike ka bërë në të kaluarën kanë synuar të imponohen qeverisë dhe një pjesë prej tyre nuk kanë patur sukses. Nuk kanë patur sukses sepse në një masë jo të vogël, disa prej këtyre lëvizjeve, siç edhe cekët vetë, nuk kanë patur përkrahje ndërkombëtare. Dhe dihet që në historinë e Partisë Demokratike dhe në historinë e Partisë Socialiste, aksione jashtëzakonisht të fuqishme, do të thoja edhe me një mbështetje të madhe popullore, nuk ja kanë dalë dot të arrijnë objektivat e tyre ku nuk kanë patur me vete dhe faktorin ndërkombëtar. Kaq Partia Demokratike ka mësuar, unë e kam mësuar, do të ishte mirë ta kishim mësuar edhe ata që bëjnë sikur e kanë harruar këtë pjesë të historisë. Por për tek kësaj, nuk është opinioni im. Dhe nuk ka këtu asnjë farë përpjekje për të bërë retorik. Tymuset jo vetëm që nuk japin rezultat, po ndihmojnë Edi Ramën. Për shkak të bllokimit të aktivitetit parlamentar, Edi Rama shin e grin tash 2 muaj. Nuk mbahet përgjegjës për asgjë që bën. Kemi humbur një nga forumet kryesore ku duhet dëgjohet zëri ynë, që janë komisionet parlamentare dhe seanca plenare. Qofse ke ndërmend të ashpërsosh aksionin opozitar, ashpërsimi i aksionit opozitar nuk do të thotë ti presësh fytin zërit opozitës, ti heqësh mundësinë opozitës për të denoncuar në parlament, në komisione dhe në seancë, dhe të lejosh kundërshtarin politik të kaloj akte të mëdha si buxheti i shtetit brenda 4 minutash. Ku në fakt është traditë parlamentare që diskutimi i buxhetit merr të paktën 2 ditë diskutime non-stop. Ku çdo shtres, çdo grup interesi e gjen veten tek argumentat kryesisht opozitës për çfarë nuk është bërë siç duhet apo për çfarë fshihet në rastin e buxhetit aktual pas shifrave të fryra të 2024-s. I vetmi debat është bërë nga kjo seli. 10 konferenca për shtypje nga kjo seli. Por, për fatin e Edi Ramës, kush e kishte mendjen të deklaratat tona për shtyp, kur ekranet mbusheshin me tym, se lajmi ishte tymi. Në këtë aspekt nuk ka si diskutim që tymi jo vetëm si ka shërbyer, po e ka dëmtuar opozitën dhe Partinë Demokratike dhe imazhin e demokratëve. Dhe për te kësaj, ka dëmtuar interesin publik. Dhe i pyetje të fundit, dy palët tjera të Partisë Demokratike, ditët e fundit sidomos, janë duke folur për një bashkim të mundshëm. Gazmend Bardhi duket sikur e ka kushtin më të lehtë ndaj jush për bashkim, i cili ka thënë që Luzim Bashkë mjafton të deklarohet në opozitë dhe të bëjë veprime për opozitarëve për të ulur në tryezën e diskutimit. Nga ana tjetër, grupimi i Rithemelimit, i cili përfaqësohet nga zoti Berisha, e ka vitë kuqe Luzim Bashkën dhe Enkeleda Libeajn që sot keni ju në krah. Ju zoti Basha, për të mirën e Partisë Demokratike dhe të opozitës, duke qenë se jemi një vit e pak muaj përpara zgjedhjeve, a jeni dakord dhe a do të merrni iniciativë për bashkimin e plot të të gjitha fraksioneve të Partisë Demokratike dhe a keni para kushte për të ulur në një tryezë të gjerë diskutimi? E para, bashkimi në politik, në çfarëdo formati politik, nuk është bashkim mekanik. Historia e politikës 5000 vjeçare tregon që bashkimet mekanike janë pseudo bashkime dhe dështojnë. Bashkimet në politikë janë bashkime interesash politike. Interesat politike të Partisë Demokratike janë kauzat e Partisë Demokratike që janë kauzat e shqiptarëve. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme, lufta kundër korrupsionit dhe alianca strategjike me Perëndimin. Dhe për këtë nuk ka nevojë t'i hedhim hi syve njerëzve duke thënë një gjë në mëngjes e një gjë tjetër në darkë. Flasim për bashkimin, por i ngjallim gjuhën e përçarjes, siç ndodhi sot apo jo. Flasim për bashkimin dhe përdorim fjalorin e linçimit e turrëtis. Njerëzit nuk janë budalle. E kuptojnë që kjo nuk është thirrje për bashkim. Kjo është një alibi për të fshehur krizën e rëndë ku e futën veten. Është një krizë pa kthim. Por Partia Demokratike, siç e kam thënë prej momentit tim të parë të rizgjedhjes, e ka bashkimin e opozitës dhe të energjive opozitare prioritet absolut, por nuk ka bashkim mekanik. Bashkimi është rreth kauzave. Kauza parë, reforma zgjedhore. Cilat aspekte të reformës zgjedhore që ka propozuar Partia Demokratike janë kundër këtij bashkimi?
të gjitha janë propozime të artikuluara në një moment apo një moment tjetër apo të bashkartikuluara edhe nga të tjerë pjesëtarë të opozitës. E janë pra, se keni edhe formatin e komisionit të reformës zgjedhore ku gjithë opozita është e përfaqësuar dhe ti lëm alibirat në Edi Ramës, doli dje dhe e përdori këtë alibi, opozita e ka propozimin që Partia Demokratike ka depozituar, nëse ka mendime, propozime që duan t'i shtojnë apo t'i inkorporojnë, ne jemi të hapur, t'i bëjmë pjesë, dhe ata kanë hapësirën për ta bërë këtë, sepse jemi kujdesur që gjithë secili prej këtyre të kemë përfaqësimin e tyre në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Ky është bashkimi, jo llafe, edhe llafe që i nxjerrin bojë njëri tjetrit. Këto pra janë parametrat e bashkimit. Kauza dhe parimet. Të tjerat pastaj janë shfaqje nga ato që ju ka dalë boja. Zoti Basha, Enkel Xhangoli, Klan News. Duke u nisur edhe nga fjala juaj, duhet se bashkimit brenda Partisë Demokratike nuk po i besoni shumë. Në fund të vitit 2022, pra në nëntor, partitë e vogla opozitare kanë propozuar një krijimin e një federate të opozitës. Dhe duke se në këto javë të fundit, Partia Demokratike të paktën, ajo që drejtohet nga Zoti Berisha, pra rithëmelimi, duhet se do t'i japi formë kësaj federate, së bashku me partitë tjera opozitare. A keni zhvilluar ju negociata me partitë opozitare për të patur një bashkim në këtë federate? A do të pranoni të ishit pjesë e një federate ku janë pjesë edhe demokratët e tjerë që këto dy vite ka qënë kundur jush? Para punës që t'jesht në të njëtin front opozitar, nuk është kusht që të adhurosh kryetarin e partisë. Këtu ndajemi me të kaluarën, unë jam i shkollë tjetër politike, kam tjetër formim, kam tjetër qëndrim. Por ama, na bashkojnë vlerat. Bashkimet mekanike shpesh herë na kanë çuar në kosto të pameritura për demokratët, siç ishte bashkimi me Lëvizjen Socialiste për Integrim,